Presidenti i Republikës, Bujar Nishani, ka bërë edhe një herë thirrje që reforma në sistemin e drejtësisë duhet të përqendrohet në drejtim të luftës kundër korrupsionit dhe shmangjes së zvaritjes së proceseve gjyqësore. Në konferencën me temë Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës mbështetje për efikasitetin e drejtësisë, presidenti Nishani kërkoi që këto reforma të vinë nga vetë sistemi i drejtësisë. Për ne është shumë e çmuar shtetja e vazhdueshme e institucioneve europiane për integrimin e saj në familjen europiane. Si qëllimi shërben forcimi i procesit të vlerësimit profesional dhe etik të gjyqtarit, që rezultatet e vlerësimit profesional dhe të verifikimit të ankesave janë baza e meritave. Ne duhet të jemi krenar që aktualisht kemi krijuar një bazë solide të dhënash mbi këto procese, dhe se për herë të parë kemi krijuar një listë të renditjes profesionale të gjyqtarëve. Duke ju referuar raporteve të Këshillit të Evropës, Nishani vlerësoi se reforma e sistemit të drejtësisë është e pashmangshme dhe është një pikë kyçe për integrimin në Bashkimin Evropian. Nishani ka kërkuar që pjesë e reformës të jetë edhe krijimi i një baze të dhënash për vlerësimin dhe listën e gjyqtarëve. Shqipëria ka një numër të lartë profesionistësh që përmbushin detyrat e tyre duke ju nënshtruar vetëm kushtetutës dhe ligjit, të cilët nuk duhet të stepen as pak nga kritikat masive gjithëpërfshirëse dhe demotivuese që i adresohen në tërësi sistemit drejtësisë. I pranishëm në këtë konferencë ishte edhe drejtori i përgjithshëm për zgjerimin në Komisionin Evropian, Christian Danielson, sekretari ekzekutiv i Komisionit Evropian për efikasitetin e drejtësisë, Stefan Lemberg, dhe zëvendës ministri i drejtësisë, Idlir Peci.